Ai është shumë i poshtër. Tava e postit është Elbasan. Është shumë i poshtër. Unë e di kush Ishte është ku e ajo. përkrah Selinin në budallikun si ka thënë, e kupton ti? Unë e thash për faktin e Ksamilit, që njerëz ne investojmë te Shqipëria sa është vendi jonë, është vendi jonë, e kupton? Ai ta merr për tjetër, se është shumë i poshtër. Ti, në qoftë se je i aftë me provoku e me intriga, ti nuk je tregu i poshtër me njerëzit këtu. Je tregu provokator. Po di mi shumë i madh, modra. Por jo i poshtër, i pabes. Kaq ik. Në rregull. Unë e njoh veten. Ai e ma mirë me ty, sepse ai ka Avash, shumë avash. frikë me ty. Avash, avash. Unë të them të drejtën o Robert, në qoftë se ti ndjen që unë mund të jem një pesh për ty në këtë lojë, më mirë më thu, o Je Juela, prapë di si fillove është me puna? pasiguri. A, Jo pasiguri, nuk janë pasiguri. motor, Jo, motor, por e kena unë kam, kaluar sa. unë du... Unë di të kallëzoj Robert, edhe me gabu, Kush tha me se s'di edhe me me lujt? dalu Kush në kush gatik, tha nuk me e s'di kam me lujt? problem. Je të heq se Po. Besoj e finale, S'ka po duhet shans me me ma lujt fort. përkrah ti atë mu. S'ka shans, Po jo me sa përkrahun atë. s'ka shans. Është një falsitet, a nin si është ajo. Jo prapë si dhje e eger. Por ti kur mro Selinin në votim, Unë jam të desh me thanë, imagjinoje mu, unë e di shumë mirë se dhe mu bu kundërshtarja jote, ti kur nuk të hedh poshtë mu, unë e di këtë gjë. Sikur unë nuk të hedh poshtë ty. Unë nuk të hedh poshtë ty, se nuk ta heq unë finalen, as ma përcakto ti finalen mu. A, ti mund të jesh në dorë, ti me... Ja, shiko i ka vesht ai. Ky është nominim tani, mos i jep mundësi hiç. Kështu që Ty nuk t'japin unë mundësi, nesër- Unë nesër, Ti je nominim, ti je larg Me nesh. qenë kundërshtare, unë të bi ty, unë të bi ty, po ti në finale je për mu. Kështu që për mu nuk ka sens me të futas në kuti as me të nominu. Unë,